Kryetari i komunës Oferizajt Agim Aliu tashmë ka bërë gati 130 ditë që kur ka marrë drejtimin e komunës Oferizajt. Sot Aliu në një konferencë të thirrur për media raportoi për të arriturat e tij gjatë kësaj periudhe. Aliu fjalimin e tij e nisi duke thënë se qeverisja e kaluar i ka lënë atij një gjendje të rëndë financiare, por u shpreh se pavarësisht kësaj, gjatë kësaj kohe ka arritur të menaxhojë këtë krizë, siç tha ai. Të jashtëzakonshme financiare, duke vënë në funksion të gjitha kapacitetet e tij për të parandaluar fiaskon financiar që rrezikon komunën nga borxhet dhe përmbaruesit privat. Aliu tha se gjatë kësaj kohe janë konfiskuar mbi 2 ton mish, janë liruar hapësirat publike, janë mbjellur dronj dhe është arritur që të eliminohen mbi 50 deponi ilegale, si dhe të trajtohen afro 700 qen e ndacak, si dhe ca arritje të tjera. Në fushën e shëndetësisë, Aliu tha se kanë realizuar kthimin e kujdestarisë natës në qendrën 2 të mjekësisë familjare, si dhe kujdestarinë natës në stomatologji në shërbimin emergjent primar. Në çdo fushë e sektor komunal kemi arritur rezultate, domethënë se e shpres plota për të avancuar edhe më tutje në këto drejtim. Projekti më madhor për shëndetësinë ferizarese në dekadat e fundit është edhe ndërtimi i spitalit të ri rajonal të Ferizajt. Dhe ky tashmë është lajmi i mirë se në fund të prilit, respektivisht në fillim të muajit, pas përfundimit të procedurave, ne do vëmë gurë themelin e spitalit regional të Ferizaj. Në këtë periudhë qeverisëse, kemi arritur të ulim në zero ndikimin e politikës në konkurset arsimit dhe të fuqizojmë mekanizmin e llogaridhënies karshi kërkesave të qytetarëve. Në fushën e urbanizmit kemi përmbushur zotimet tona në planin afatshkurtër. Është konsoliduar një mekanizëm kredibil profesionistës që do të merren me kaosin urban. Në planin urban, qytetarët janë në dini se komuna e Ferizajt ka nisur një proces mjaft të vlefshëm dhe zhvillimor për komunën tonë, atë të ndryshimit të planit zhvillimor komunal dhe të hartimit të hartave zonale. Projekti më i rëndësishëm në fushën e infrastrukturës është projekti i bashkimit të qytetit faza e parë. Për këtë kemi siguruar edhe mbështetjen e qeverisë së Republikës së Kosovës pas miratimit të buxhetit nga Kuvendi i Republikës së Kosovës, respektivisht nga Ministria e Infrastrukturës dhe vetë ministri zoti Pal Leka, i cili ishte edhe në vizitë në Ferizaj, duke e konkretizuar edhe me marrëveshjen e bashkëpunimit dhe financimit që kemi nënshkruar përmes së cilës Ferizaj do të përfitoj një grant për 20 milion eurosh për fillimin e realizimit të projekteve të fazës së parë të bashkimit të qytetit dhe projekteve të tjera infrastrukturore. Po herë të parë në Ferizaj do të hapet edhe qendra e inovacionit dhe teknologjisë. Në lidhje me rrezikimin e të drejtave pronësore të 60 familjeve që jetojnë në rrugën Astrit Bytyqi, e të cilat refuzojnë t'u binden presioneve nga elementet të krimit, të cilat përmes PZK-së së re komunale, po synojnë që me dhunë të ndryshojnë hartën e kësaj lagjeje, e cila akoma është me ndërtim të olët. Kryetari Aliu u deklarua se PZK-ja e re e komunës, megjithatë, është plan legal. Plani zhvillimor komunal, pavarësisht të metave, pavarësisht dobësive, pavarësisht mënyrës, pavarësisht procesit se si është proceduar, është një dokument legal që është miratuar në kuvendin e komunës së Ferizajt në seancën e shtatorit të vitit 2017, është i konfirmuar nga Ministria e Planifikimit Hapsinor, është i kontestuar nga qytetarët që ju i përmendet, por është edhe një çështje që është në gjykatë dhe çështjet e gjykatave dhe çështjet e drejtësisë janë çështjet e gjykatave dhe të çështjet e drejtësisë. Por kryetari Aliu harroi të përmend faktin se administrata e tij tashmë ka nisur procedurat për dhënien e një leje ndërtimore për objekt shumëkatësh, pikrisht në këtë zonë të ndërtimit të olët. Ndërkaq sa i përket shkarkimeve të bëra në ndërmarrjet publike të Ferizajt për shkak tashmë të shkarkuarit, kanë nisur procedurat gjyqësore. Aliu tha se të gjitha ata të cilët janë në kundërshtim me qeverisjen dhe programin e tij nuk do të kenë vend në asnjë përgjegjësi publike. Kurse sa u përket ankesave për konkurset në arsim, Aliu pati një përgjigje. Është e kuptueshme që të ketë ankesa në një proces që është krejtësisht transparent. Dhe a e dini po çfarë ka ankesa? Si mos të ketë ankesa kur procesi është transparent dhe fjala po bie? Shpallet një konkurs që për 4 vite nuk ka pas asnjëherë konkurs.
Dhe për herë të parë, pas 4 vite, që i për mundësia, fjala po bie për përmend konkurset në gjuhë dhe letërsi Shqipe. Dhe gjithë ata njerëz për herë të parë konkurojnë pas 4 vitesh. Dhe sigurisht se konkurojnë të mos them me qindra. Dhe kur pranohet një, është sigurisht se është të tjerë të të mbesin të paknoqë. Por, me rëndësi është që ne dëshirojmë balafaqohemi me këtë situatë. Dëshirojmë që të kryojmë mundësi për se cilin. Ma dje, nuk është shumë e përfitimit politik kjo çështje. Por, ne dëshirojmë që të kemi transparencë edhe mbi gjitha të vendoset mbi bazën e kriterieve profesionale. Ashtu si që kam premtuar, gjatë gjithë mandatit do tjetë kështu. E lidhur me largimin nga punat të 120 punëtorve shëndetësor, të cilët ishin punësuar përmes një marrëveshje të komunës me organizatën Caritas Kosova, Aliu tha se ish kryeministri Isa Mustafa dhe ish ministri Abdullah Hoti, kishin nxjerr një rregullore që ndalon financimin apo marrëveshjet me organizata jo qeveritare, por tha se janë në bisedime me kryeministrin Haradinaj që ta shfuqizojnë atë.